Në ceremoninë është zhvilluar në Pallatin e Sportit 1 të Torit, që i është dedikuar sportit universitar, promovimi i Federatës Universitare të Sportit u bë me disa aktivitete të rastit, siç ishin demonstrimet në karate dhe gjimnastik. Kurse në shërnimin e kësaj dite të praneshëm, ishin edhe disa prej zyrtarëve më të rëndësishëm të sportit në Kosovë. Kryetari i Federatës së Sportit Universitar në vendin ton, Musa Selimi, foli për rëndësinë e institucionalizimit të aktiviteteve të sportit universitar. Rëndësinë e kësaj date ne u munduam në mënyrë simbolike t'i thrasim të gjithë studentët, ata cilët kanë nevojë më së tepërmi për aktivitete fizike, për organizime të cilat ne do t'i mbështesim në planin operativ të kësaj federate, dhe duke ditë se pasiviteti në të gjitha universitetet, qofshin publike dhe private, është minimal, është maksimal dhe nuk ka aktivitetet cilat e ruajnë shëndetin, e mbimbajnë atë, ne jemi të vendosur që të ecim tutje, të organizojmë rrëdhënie studentore, e cila edhe para luftës ka pas aktivitete, nëse ju kujtohet klubi universitetit në të gjitha nivellet, bashkëpunim me të gjitha federatat për kuatëse më herën. Jemi në një situatë kur sportit universitari duhet në bështetje fuqishme. Federata e Sportit Universitar të Kosovës është një prej federatave më të reja sportive në Kosovë dhe pa kohë pas krijimit të saj është antarësuar në Federatën Ndërkombëtare të Sportit Universitar.